pamje të drejtë për drejta që na vijnë nga ish-kryeministri Berisha, i cili me sa duket do t'i bashkohet kësaj proteste, edhe pse në orën 11 pritet pikërisht që të ketë një tjetër përballje ish-kryeministri me një tjetër mas sigurie për të, për të cilin SPAK ka kërkuar arrestim dhe izolim në shtëpi me policë tek dera. Teksa sot, pra, në orën 9 ka filluar kjo protest dhe ndoshta nuk e dim nëse ka filluar apo jo gjyqi për logon dhe vulën e Partisë Demokratike, teksa do të bëhet e mundur edhe një lidhje e drejtë për drejtë me kolegun tjetër Isa Myzyre. Kemi këto pamje që na vijnë nga ish-kryeministri Berisha dhe nga ana tjetër kemi efektivët e policisë të cilët janë në mbarvajtje të protestës së grupit të rithemelimit thirrur pikërisht nga ish-kryeministri Berisha përsa i përket luftës, le ta quajmë kështu, mes ish-kryeministrit Berisha dhe lulëzimbashës se kujt do t'i mbes logoja dhe vula e Partisë Demokratike. Mirë, le ta ndjekim vetëm pak sekonda mbërritjen e ish-kryeministrit Berisha tekse i bashkohet protestuesve. Cuidado. Off your, off your, off your.